Mirëmëngjes, nderuar shikues, mirë se vini në Euronews Albania. Do të jemi së bashku në orën e vim për të sjellë zhvillimet më të fundit. Siç dhe mund ta shikoni mbrapa me, do të flasim për zgjedhjet në Greqi, kur duket se Kyriako Mitsotakis do të jetë sërish kryeministri i Greqisë pasi partia e tij Demokracia e Re arriti një fitore historike në zgjedhjet e së dielës. Sipas rezultateve, 55 vjeçari arriti të siguronte 158 vende në parlamentin me 300 vende të Greqisë, duke siguruar edhe kështu mundësinë për të qeverisur i vetëm për atë për të cilën e çoi vendin edhe në zgjedhjet parakoshme. Partia Demokracia e Re ka fituar 40.5% të votave. Demokracia e Re është sot partia më e fuqishme e qendrës së djathtën në Europë, tha Mitsotakis para mbështetësve në Athinë. Rivali kryesor i Mitsotakis është partia e majtë Syriza, e udhëhequr nga Alexis Tsipras, por kjo forcë politike pati rënje historike në zgjedhjet e së dielës. Ata siguruan vetëm 47 vende në parlament. Asnjë parti opozitare nuk ka humbur me një diferencë kaq të madhe që nga viti 1974. Në vend të tretë u rendit PASOK me 32 mandate, ndërsa në parlamentin grek pritet të futet edhe partia ekstremit të djathtë Spartans. Këtë të hënë sot pra Mitsotakis do të takohet me presidenten për të marrë mandatin e kryeministrit. 55 vjeçari shihet si rikthyes i stabilitetit në ekonominë greke pas problemeve të rënda në të kaluarën.